Besoj që s'kina nevoj për Pëllecko. Pas mu përshëndet. Ești kishe kohën kohën të e me pa që të vojnë që ki qita ti. A keq, a? Jo keq. O bëj dikuj, a djali dikuj. Kina me të nërës tre. Sepse po bje shi. Do shumë nxejt a kokan. Me shandullë. Apo? Na i te a, kë më piki si kur pe qëllit. Kë qanë këtu? Se sa? 4. Ku për ka kakë? Më shere më. Opa! E sa për djeni, Rahovec i disponon rrëth 50% si përfaqeve të rejshtave të Kosovës. Hajde për hajde. Çka jamën? A fuqeras.